Ministrja e Financës dhe Ekonomisë Anila Denaj nga Shkolla Profesionale Isuf Gjata në qytetin e Korçës në këtë fillim viti shkollor ka bërë të ditur se do të ketë një grupim të shkollave profesionale nga janari viti tjetër me qëllim orientimin e tyre drejt rregut të punës. Me këtë politikë arsimore sipas ministres, do të merret agjencia e re që del nga ligji i ri nxitjes së punësimit. Sipas ministres, është duke u aprovuar bashkimi strukturave të shkollave profesionale me shërbimin kombëtar të punësimit që do të adresojë nevojat e biznesit në fusha të ndryshme. Korça ka për me dije ministrja do tjetë nga të para qytete që do të aplikohet kjo risi. Ka artur koha të shikojmë një koncept tjetër, më universal, dhe kjo e kemi diskutuar edhe me strukturat tona të vëndshme, por edhe në qarë, që të shikojmë mundësin që nga janari, të gjykojmë një mënyrë dhe një qasje tjetër të këti kampusit në Korç, një bashkëndim të gjithë këtyre, le themi, shkollave, drejtimeve profesionale, dhe për t'i grupuar dhe për të parë efektivitetin më të mirë të tyre dhe për përfitueshmërinë që të jetë edhe për turizëm, por ndoshta edhe për shërbime të tjera dhe këtë pak më universale, sepse ndoshta biznesi e kërkon një qasje të tillë. Në disa zona do të fillojmë këtë riorganizim në mënyrë strategjike, Korça do jetë e para dhe fillojmë nga janari. Dhe do ju kërkonim që të bashkëpunoni dhe me ne për të parë nëse kjo strategji do të ketë efektin e saj. Kush është objektivi? Objektivi është që të bashkëndajmë gjithë energjitë, edhe së brendshmi, edhe të mësuesve, të cilët sigurisht kanë nevojë edhe për më shumë trajnime dhe ndihmë, por mbi të gjitha bashkëndimin ton me biznesin. Ne nuk mund të prodhojmë student ose nxënës në të ardhmen që tregoj punës nuk i merr. Në qytetin e Korçës janë 5 shkolla profesionale në drejtime të ndryshme, duke filluar nga agrobiznesi e duke vazhduar me degët e turizmit dhe profilet e ndryshme në shkollën mekanike.